nderuari nënkryetar, deputet të Kuvendit Republikës Kosovës, për të avancuar bashkëpunimin mes shoqërisë civile dhe Kuvendit Republikës Kosovës, neve na nevojitet një dokument i cili do të përmbante parimet bazë të angazhimit të shoqërisë civile në relacion me institucionin të cilin e përfaqësojmë. Në projekt deklaratën e bashkëngjitur, Kuvendi zotohet që në mënyrë aktive të lidhet me shoqërinë civile, të përkrojë zhvillimin e këtij sektori si një tërësi dhe të ofrojë një qasje transparente në punën e komisioneve të veta, organizatave dhe institucioneve të shoqërisë civile. Institucionalizimi i bashkëpunimit ndërmjet Kuvendit Kosovës dhe shoqërisë civile është rekomanduar gjithashtu edhe nga raporti i progresit për Kosovën i vitit 2013, si dhe nga projekti i binjakëzimit. Pas konsultimit me më tepër se 70 organizatat të shoqërisë civile nga mbarë Kosova, ne kemi arritur të zhvillojmë një projekt dokument që gëzon mbështetjet fort nga sektori i shoqërisë civile në Kosovë. Në pranverën e vitit 2013, ne kemi krijuar një grup të përbashkët punues me përfaqësues të organizatave të shoqërisë civile për të diskutuar për mënyrat e rritjes së bashkëpunimit ndërmjet Kuvendit të Republikës Kosovës dhe shoqërisë civile në vendin tonë. Kemi realizuar një vizit pune në Parlamentin e Letonisë, ku jemi njoftuar me modelin e tyre të bashkëpunimit me shoqërinë civile, si dhe kemi hartuar propozimin e deklaratës mbi partneritetin mes Kuvendit Kosovës dhe shoqërisë civile, duke i konsultuar organizatat e shoqërisë civile në përtryezat të rrumbullakta në Gjilan, Mitrovic, Pej, Prizren dhe me një konferencë qendrore në Prishtinë. Ne mendojmë se ky propozim përfundimtar i deklaratës pasqyron interesin më të mirë të Kuvendit Kosovës dhe përfaqësuesve të shoqërisë civile në Kosovë për bashkëpunim më intenziv në të ardhmen. Ne konfirmojmë se miratimi i deklaratës bashkëngjitur nuk e obligon Kuvendin e Kosovës të përkrojë financiarisht organizatat e shoqërisë civile në Kosovë, po që ta krijojë legjislacionin i cili prodhon mekanizma të cilat duhet të regulojnë këtë fushë, me qenë se kjo fushë është e paregullume deri tash në Kosovë. Sa i përket deklaratës konkrete, deklarata i përmban 10 pika dhe këto janë. Kuvendi angazhohet të rrisë pjesëmarrjen e publikut në hartimin, shqyrtimin dhe zbatimin e legjislacionit në Kuvendin e Kosovës. Kuvendi zotohet të avancojë bashkëpunimin mes institucionit tonë dhe shoqërisë civile përmes bashkëpunimit të rregullt, rritjes së shkëmbimit të informatave dhe zhvillimit të aktiviteteve në projektet përbashkëta. Kuvendi e mbështet vullnetarizmin dhe aktivizmin qytetar për promovimin dhe zhvillimin e demokracisë në Kosovë. Kuvendi angazhohet të zhvilloj një kornizë të favorshme ligjore dhe financiare e nevojshme për zhvillimin dhe forcimin e shoqërisë civile në Kosovë. Për të arritur këto, Kuvendi i Kosovës vendos që ta zhvilloj dhe të zbatoj procedurat e nevojshme që garantojnë konsultim të publikut, përfshirë shoqërinë civile në punë të kuvendit, inicimin dhe shqyrtimin e legislacionit si dhe proceset e mbikëqyrjes të zbatimit këti legislacioni, të krijoj projekte dhe aktivitetet përbashkëta me shoqërinë civile për të promovuar pjesëmarrjen e publikut në punën e kuvendit të Kosovës, pra në formë të fushatave të vendisimit dhe të përfshirjes, të bashkëpunoj ngushtë me shoqërinë civile për zgjidhjen e çështjeve lidhur me rregullimin e financimit të aktivitetit shoqërisë civile për të mbështetur zhvillimin e një sektori të fuqishëm dhe të pavarur të shoqërisë civile në Kosovë, të organizoj të paktën një herë në vit një konferencë së bashku me shoqërinë civile me qëllim të diskutimit të çështjeve strategjike të rëndësishme për zhvillimin e vendit, si dhe për të adresuar çështje të rëndësishme të cilat lidhen me funksionimin e sektorit të shoqërisë civile. Si dhe themelohet një grup Kuvend shoqëri civile i përbën nga deputet dhe stafi kuvendit, si dhe përfaqësues të ndryshëm të shoqëri civile për mbikëqyrjen dhe zbatimin e kësaj deklarate. Dhe në fund, regullisht të vlerësoj bashkëpunimin ndërmjet Kuvendit Kosovës dhe shoqërisë civile.